Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Të dhënat e KSZ-s flasin se deri dje nga gjithë se 19 kandidatët, 6 prej tyre ende nuk kanë arritur të grumbullojnë 10.000 nënshkrimet për kandidaturën presidenciale. 5 të tjerët kanë arritur. Sipas KSZ-s, nga mbrëmë nënshkrimet e nevojshme të qytetarve kanë arritur të grumbullojnë Biljana Bankovska nga Levica, që ka arritur në shifrën e 10.278 firmave, si dhe Stefqo Jakimovski nga Grom me 10.269. Paraprakisht nënshkrimet e domosdoshme i kishin grumbulluar Maksim Dimitrievski me 11.562, Bujar Osmani 11.079 dhe Arben Taravari me 10.706 nënshkrime. Nga kandidatë tjerë, Velo Markovski ka 1330 nënshkrime, Mersia Smajlovic 1286, Gjorgji Manaskov 388, Zorica Cvetkovska 176, Zotri Poposki 106 dhe Tome Nikolovski asnjë nënshkrim. Nesër nënshkrimin do të mbledhin edhe kandidatët presidencial të BMR-së, DPMNE-së dhe LSDM-së, përkundër faktit se kanë mbështetjen nga 30 deputet. Procedura për mbledhjen e nënshkrimeve nisi më 23 shkurt, kurse zgjat deri më 8 mars në mesnatë. Pjesëmarrësit në zgjedhjet, listat me kandidat për president duhet i dorëzojnë në KSZ më së vonë deri më 19 mars në mesnatë. Zgjedhjet presidenciale mbahen më 24 prill, kurse rrethi i dytë më 8 maj, kur do të mbahen edhe zgjedhjet parlamentare. VMRO DPMNE-ja zyrtarizoi kandidaturën e profesores Gordana Asiljanovska-Dafkova për zgjedhjet presidenciale. Gjatë fjalimit ajo përmendi disa zotime: të hiqet pragu prej 40% në rrethin e dytë, të rregullohet pjesa mandatarit për qeverinë e re, për fushën e pushtetit lokal, situatës e jashtëzakonshme dhe të luftës dhe saktësimit të kompetencave të presidentit, e veçanërisht për faljet. Deputetja dhe profesoria Gordana Siljanovska-Dafkova do të jetë kandidate e VMRO DPMNE-së për zgjedhjet presidenciale. Në konventën e sot me partiake, nga 428 delegat që votuan, 444 prej tyre i dhanë dritë jeshile kandidaturës së saj. Dafkova nuk kishte kundër kandidat. Do të ndërtoj alianca, do të integroj e jo dezintegroj, tha Dafkova duke pohuar se ndasitë kanë shëndruar shtetin në arenë gladiatorësh. Da vos postavim e shtu e mozhno po cvrsti vërski. Të krijojmë lidhje me ata që janë larguar, jo me fajin e tyre. Nuk bëhemi evropian, nuk ushtrohet evropianizimi përmes retorikës bëe, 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 por përmes demokracisë. Të lëm anash këto ndasi të tmeshme partijake politike, të mos sillemi ndaj opozitës si që ata kanë vepruar ndaj saj për shkak se pa opozitë ka demokraci. Të ndërtojmë konsensusin për çështjet dhe interesat më të rëndësishme shtetërore dhe kombëtare. Dafkova ka theksuar se si presidente e vendit do të formoj një ekip të ekspertëve me profesor të mirë njohur të së drejtës kushtetuese nga vendi dhe jashtë, për të shqyrtuar kushtetutën lidhur me gjenerimin e problemeve në rendin kushtetues. VMRO DPMNE-ja ofron opsionin që sërish të mbetemi të bllokuar për 19 vite, reagojnë nga LSDM-ja, lidhur me kandidaturën e Gordana Asiljanovska-Dafkovës. Она што го нудат Мицкоски и ДПМНЕ заедно со Силјановска е да се откажеме од иднината. Ато че офрон Мицкоски дhe ДПМНЕ баш ме Силјановскан është të heqim dorë nga ardhmja. Japim premtime të rëme që nuk do të realizohen. Shembulli i njëjtë është edhe me propozimin për kandidatën presidenciale me Dafkovën. DPMNE-ja nuk mund të sjellë ndryshime pozitive, për shkak se shansi i vetëm për Maqedoninë është antarësimi në BE, kurse ata janë kundër. Me DPMNE-n për 100 vite s'ka BE. Zgjedhja për qytetarët është e qartë. Përpara me rrugën evropiane dhe progresin me LSDM-n ose përpara në izolim me DPMNE-n. Bashkimi Demokratik për Integrim dënon ashpër deklaratën e sotme të VMRO DPMNE-s dhe Gordana Asiljanovskës, siç thonë për kamxhikosjen e votuesve dhe zgjedhjeve në vendin tonë. Edhe para se të bëhen pjesë e listave të kandidatëve për president, VMRO DPMNE dhe Gordana përmes shfaqjes së një sinqeriteti fatkeq, paralajmëruan kamxhikun e tyre për të gjithë ata që nuk mendojnë si ata. Kryeministri shqiptar është realitet dhe do të jetë realitet edhe zgjedhja e presidentit të vendit në kuvent, me shumës prej 2/3 në votave dhe shumës të badenterit. VMRO DPMNE dhe humbësja Gordana nuk u distancuan nga Rusia dhe nuk u rështuan me Europën. Duhet me sqerash në reagimin e BDI-së.
LSDM-ja nesër në Kongres pritet të zyrtarizoj kandidaturën e Stevo Pendarovskit për një mandat të dytë në krye të shtetit. Se kandidiram, ne samo za da učestvam në izborit e tuku da pobedam. Kandidohem në zgjedhje, jo vetëm për të marrë pjesë, por edhe të fitoj, deklaroj dje Stevo Pendarovski, duke paralajmëruar kandidaturën për mandat të dytë si shefi shtetit. Pendarovski, i cili që nga viti 2019 është në krye të Maqedonisë së Veriut, paralajmëroi se bëhet fjalë për kandidaturë qytetare duke i bërë thirrje qytetarëve që duke filluar nga e diela ta mbështesin me nënshkrimin në njësitë rajonale të KSZ-s. Gjithashtu të dielën me 3 mars, LSDM-ja në konvent pritet ta zyrtarizojë mbështetjen për Pendarovskin në zgjedhjet e ardhshme presidenciale. Në 5 vitet e kaluara dëshmova se presidenti mund të jetë i pavarur nga cilat do qendra të politikës, nga fuqitë ekonomike. Pas vetes kam një mandat pa asnjë gabim strategjik, pa asnjë aferë korruptive, nepotizëm apo konflikte interesi. Vendit i duhet institucioni pavarur, presidenti. Pendarovski pret që në zgjedhje të mbështetet nga të gjithë qytetarët, edhe pse është i vetëdijshëm se në rrethin e parë do të ketë 2 kandidatë shqiptarë. Gjithashtu, në favorin e tij nuk është edhe fakti që me BDI-n pati përplasje lidhur me çështjen e ligjit për lojrat të fatit, që nuk u dekretua nga ai. Kreu i Aleancës për Shqiptarët Ziadin Sela gjatë një tubimi partijak në Tetov, duke komentuar zhvillimit rreth koalicioneve të mundshme për zgjedhjet 2024, ka deklaruar se për momentin AŠE-ja ka vendim që vetë të paraqitet në zgjedhje. Sela gjithashtu ka komentuar edhe zhvillimet brenda AŠE-s. Ata nuk kanë qenë të huaj, të infiltruar në mesin ton. U shpreh kreu i AŠE-s, Ziadin Sela, gjatë një tubimi partijak me mbështetësit e tij në Tetov, duke komentuar zhvillimet që quan ndarjen e partisë. Sipas tij, ata nuk kanë punuar në interesin e shqiptarëve, duke apostrofuar me këtë rast, siç tha, ata që kanë qenë në kryesin qendrore të partisë. Por, pavarësisht kësaj, si pas Selës, Alianca për Shqiptarët do të vazhdoj me misionin e saj. Evra Meqeve kam pengu, ka të shumë rrugë mbarë të keni, andej ka keni shkuar, sepse Alianca për Shqiptarët është e Shqiptarëve, për Shqiptarët do tjetë dhe do di me dignitet. Ti përfaqësoj Shqiptarët edhe në parlament, edhe në qeveri, dhe do di që çdo herë të realizojë për shqiptarët. Pas tubimit partijak në Tetov, Sela përsëriti qëndrimin se AŠE-ja zgjedhjet e ardhshme do të garojë e vetme. Për koalicionimet e mundshme, lista e përbashkëta sipas tij do të vendosin organet partijake. Që në momentin që do kemi ndonjë vendim si Aleancë për Shqiptarët, kuptohet që opinioni do të informohet lidhje me këtë. Për sa kohë që s'ka vendim, ne kemi një vendim dhe ju e dini fort mirë. Apo, Alianca, derisa në momentin që flasim, është e vetme dhe shkon vetë në zgjedhje. Gjithë se cili që thot fjalë të pamatura në opinion, do të përballet me padi, paralajmëroi Sela lidhur me padin për shpifje ndaj Sedat Sulejmanit të lëvizjes Besa. Rasti është në gjykatë dhe mbetet të shihet se si do të veprojë, tha Sela. Është kritike për Maqionin e Veriut që të ruaj parashikueshmërinë strategjike tani. Prandaj është koha për veprim të shpejt dhe vendimtar. Ky ka qenë mesazhi ministrit të jashtëm Bujar Osmani në forumin diplomatik në Antalya të Turqisë, ku u drejtua panelit me temën Sfida dhe mundësitë e Ballkanit. Kushtuar zhvillimeve të fundit gjeopolitike në Ballkan, sfida specifike dhe zgjedhjet e mundshme për të garantuar stabilitet dhe paqen në rajon. Është koha për aksion të shpejt dhe me vendosmëri. Ballkani pret hapa të guximshëm dhe rrugë të qartë për zgjerimin e ardhshëm dhe vizion afatmesëm për rajonin ton, për të arritur qëllimin përfundimtar, antarësimin fuqiplot të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian, ka deklaruar Bujar Osmani në forumin diplomatik në Antalya. Të hënën sipas Arbor Ademit nga BDI-ja do të dorëzohet propozim ligji për plotësimin e ligjit për arsimin e lartë. Me çka do të rregullohet koeficienti i pagesës së pagës për punonjësit në institucionet arsimit të lartë publik. Sindikatat të 5 universiteteve publike paralajmërojnë protesta për të hënën. Nuk lejojmë asnjë lloj diskriminimi në arsimin e lartë. Asnjë profesor universitar nuk do të mbetet i diskriminuar. Vazhdojmë mbështetjen e të gjitha universiteteve në vend.
Zotimi vjen nga BDI-a, konkretisht nga shefi i grupit parlamentar, Arber Ademi. Ai përmes një postimi në Facebook, njofton se javën e ardhshme përmes një propozim ligji, do të rriten pagat e punonjësve në arsimin e lartë publik. Nga dita e hëndë të dorëzojmë propozim ligjin për plotësimin e ligjit për arsimin e lartë, me çka do të rregullohet koeficienti i pagesës së pagës për punonjësit në institucionet arsimit të lartë publik, nga llogaria e buxhetit, përfshir profesorët, personelin jomësimdhënës dhe personelin teknik. Me këtë do të eliminohet çdo mundësi e ndonjë lloj diskriminimi të mundshëm. Një propozim i ktill vjen pasi qeveria miratoi vendimin ku 3200 punonjësve në Universitetin Shën Kiriri dhe Metodi në Shkup, konform marrëveshjes kolektive, do të rriten pagat mesatarisht për rreth 22%. Nga ana tjetër, sindikatat e 5 universiteteve publike akuzojnë për standarde të dyfishta. Tonë se janë të anashkaluar dhe të diskriminuar nga mos nënshkrimi i marrëveshjes kolektive nga Kuvendi. Për të hënën e ora 13, siç thonë, paralajmërojnë një protest të qetë dhe paqësore e të gjithë punonjësve para hyrjes së këtyre universiteteve. Aksidenti i mbrëmshëm i trafikut në Kërçov ka marrë jetën e një aktivisti të LSDM-s. Policia njofton se në makinë ka qenë edhe një mitur, e cila gjendet për në trajtim në spital. Një 46-vjeçar nga Shkupi ka humbur jetën në aksidentin e trafikut në fshatin Kollar në rrugën Kërçov-Ohër. Sipas njoftimeve të policisë, automjeti që drejtohej nga 46-vjeçari ka humbur kontrollin, ka dalë nga rruga, është rrokullisur dhe ka rënë në lum. Në makinë ka qenë edhe një mitur. Policia ka njoftuar se rasti në stacionin policor në Kërçov është denoncuar dje në orën 18:20. Vozitës i automjetit Ford me targa të Shkupit, 46-vjeçari VN, nga plagët e marra ka ndëruar jetë në vendngjarje, kurse vdekjen e ka konstatuar mjeku i urgjencës. Lëndime të rënda trupore ka marrë një bashkulltare e mitur, që është të transferuar në spitalin e Kërçovës. Viktima aksidentit ka qenë Vlatko Nikolovski, një aktivist i LSDM-s. Bashkpartiak të tij përmes rrjeteve sociale i kanë dhënë lamtumirën e fundit. Vetëm para një dite, indjeri dhe nënkryetari i LSDM-s, Fatmir Bytyçi, kishin qenë bashkë në hapjen e një shtabi rajonal të socialdemokratëve. Dje qeshnim, sot gjithçka ndryshoi, i tronditur për shkak të humbjes së papritur të shokut ton partiak. Kujtimet për të përgjithmonë do të përkujtohen në LSDM. Ngushëllime familjes, farefisit dhe miqve. Ka shkruar në Facebook Fatmir Bytyçi. Ministria Punëve të Brendshme njoftoi se gjatë ditës së sotme gjatë një aksioni të koordinuar ka shkatruar një rrjet kriminal i involvuar në organizimin, furnizimin dhe shitjen e lëndëve narkotike. Gjatë aksionit janë arrestuar 10 persona. Departamentet dhe njësitë kompetente policore pranë Byros për Siguri Publike kanë zbatuar një aksion të koordinuar policor në disa lokacione në vend për të shkatruar një grup të implikuar në tregtinë e jashtëligjshme me mjete narkotike, marijuan. Policia thot se aksioni ka nisur që nga tetori i vitit 2023, kurse gjatë së shtunës janë arrestuar 10 persona, 4 në Gjevgjeli, 3 në Strumic, 2 në Strug dhe 1 në Demirkapi. Janë kryer bastisje në 4 lokalitete në Strumic, Strug, Gjevgjeli dhe Manastir, dhe janë siguruar prova materiale, respektivisht para dhe sasie madhe e drogës narkotike, që ka origjinën nga një subjekt juridik të regjistruar për kryerjen e veprimtarisë, për kultivimin e bimeve aromatike dhe mjekuese për qëllime mjekësore. Sipas Ministrisë së Punëve të Brendshme, të privuarit nga liria do të dalin para gjykatësit të procedurës paraprake, droga e gjetur do të dërgohet për ekspertizë, kurse pas dokumentimit të plotë të rastit do të iniciohet kallëzim penal. Sekretariati për mundësi të barabarta të BDI-s organizoi manifestimin me moton, një premtim në vigjilje të 7 dhe 8 marsit. Historia në rastisi që në vazhdimësi të shkerim në shtigje të pahapura, por e rëndësishme është që të lëshgjurm, tha në fjalimin e ti kryetari i BDI-s Ali Ahmeti, duke ju drejtuar manifestimit një premtim në vigjilje të 7 dhe 8 marsit në organizim të Sekretariatit për mundësi të barabarta të BDI-s. Shtu në rastisi historia që në vazhdimësi të shkelim në përshtigje të pahapura. Për shka është e rëndësishme të
hapi shtigjet të pahapura, e rëndësishme është që të lësh gjurë, sepse në rrugë të hapura hecë gjithkund, në shtigje të pahapura, është vështirë, por në këtë vështërsi, gjurëmët kanë mbetur. Ne nisëm me të utën si deputetet e parë, dhe sot, mbi 20% të kuvendareve të deputeteve në Parlamentin e Republikës Maqedonisë së Veriut janë gra shqiptare. Manifestimit ju drejtuan edhe mysafirin nga Shqipëria dhe Kosova, sikurse deputetja në kuvendin e Kosovës dhe nënkryetarja e AAK-s, Time Kadriaj dhe Etila Gjonaj, deputetën e Parlamentin shqiptar. Sipas Gjonajt, në dy vitet e fundit rajoni ynë është sfiduar me çështjet e paqes, sigurisë dhe jetës së grave, duke përmendur diskutimet për manifestimet e ndryshme të dhunës dhe format më të rënda të femicidit. Sipas saj, gratë kanë nevojë për një tablo më të gjerë për të ndërmarrë masat. Dhe nëse prezenca ime këtu sot dhe prezenca e Times nuk është rastësore për të ndarë këto mesazhe me ju, por është edhe për të treguar konkretisht që ne për te i kufive geografik, por për faktin se jemi një zemër, jemi një komb, jemi këtu për të mbështetur njëra tjetrën, sot edhe nesër. Nga Sekretariati për Mundësitë e Barabarta të BDI-s, në manifestimin e sotëm, me mirënjohje dhe dhurata u nderuan mësueset në trevat shqiptare të vendit. Ndërkohë vazhdojmë me lajmet e rajonit, në prag të nisjes së sezonit të ri turistik revista prestigjioze National Geographic ka bërë thirrje që të vizitohet Shqipëria dhe bregdeti i saj. Rekomandimi që i bëhet lexuesve përmes këtij shkrimi premton që edhe në vitin 2024 të ketë një fluks të madh turistësh që do të zgjedhin Shqipërinë. Përpara nisjes së sezonit turistik National Geographic në versionin spanjisht rekomandon të vizitohet Shqipëria. Revista thot se në këtë vend mund të gjeni bukuritë e brigjeve të Adriatikut dhe Jonit. E përshkruan Shqipërinë me histori intriguese osmane, por edhe ato komuniste. Përmend Krujën, Beratin dhe Gjirokastrën, parkun kombëtar të Butrintit, por edhe ato të Apollonisë, destinacione që duhen vizituar nga turistët. Vëmendje i kushton edhe Alpeve. Bjeshkët e Namuna po frekuentohen gjithnjë më shumë nga ata që kërkojnë peizazhe autentike male dhe shtigje që lidhin parqet kombëtare dhe kalojnë kufit. Për eksploruesit e natyrës rekomandohet rruga që lidh fshatrat e Valbonës dhe Thethit, me udhëtim 12 kilometra që duket si një udhëtim në të kaluarën. Lexuesve spanjoll u kujtohet edhe Riviera shqiptare, e cila fillon me qytetin e Vlorës. Përmend plazhet e Dërmiut që kanë ujë të pastër kristal me rër të bardhë. Himara është një nga qytetet e tjera më të popullora dhe një eksponent i vërtet i zhvillimit shqiptar. Më në jug ndodhet Boshi dhe Saranda. Në bregun e fundit të bregdetit shqiptar përballë ishullit grek të Korfusit, pothuajse i arritshëm me notë, ndodhet Ksamili, i cilësuar shpesh si Karaibet e Europës. Rekomandimi që i bëhet lexuesve përmes këtij shkrimi premton që edhe viti 2024 të ketë një fluks të madh turistësh që do të zgjedhin Shqipërinë për ta vizituar, pas suksesit të vitit që lan pas, ku autoritetet numëruan 10 milion vizitorë që shkelën tokën shqiptare. Ndërkohë në Tetov pas dy vitesh rikthehet derbi i zjarrit i kampionatit. Përballen Shkëndija dhe Vardari. Duke ditur historikun e përballjeve, Tifo Grupi Ballistët kanë nisur mobilizimin. Bëhet thirrje për pjesëmarrje masovike në stadion. Dita afrohet, euforia ka filluar, rivali i përbetuar do të gjunjëzohet në Tetovën heroike. Tifo Grupi Ballistët po mobilizohet për ndeshjen e radhës në Tetov, përballë Vardarit të Shkupit, një derbi që për dy vite i ka munguar Tetovës. Paralajmërohet spektakël si në qytet, po ashtu edhe në tribunën Marshin Beqiri në stadiumin e Tetovës. Aktivitetet nisin të dielën në 12:30 në sheshin Iliria në Tetov. Shkëndija në këtë ndeshje do qetë Parishat Ramadanin që u ndeshkua me karton të kuq, por në ekip kthehen kapiteni Enur Totre dhe Bruno Dita. Për futbolistët e Shkëndis nuk ka motivin më të madh se sa ndeshjet kundër Vardarit. Për sa i përket ndeshjes kundër ekipit Vardarit, besoj që për ne është një motivim shumë i madh për
e gjithë ekipin e Shkëndis, dihet rëndësia e kësaj ndeshje, edhe ne do punojmë maksimalisht që dalim faqebar nga kjo ndeshje edhe të dalim me 3 pikë. Në rrjetin social Facebook, tipo grupi balistët me mesazhe inkurajuese paralajmërojnë ndeshjen e cila pas presioneve do të zhvillohet të dielën e jo të shtunën, siç ishte caktuar paraprakisht nga drejtuesit e federatës. Pritet numër rekord i shikuesve pasi ndeshjet kundër Bardarit paraqesin magnet për tifozët. Thirrje tifozëve kanë dërguar edhe nga Shkëndija. Në faqen e tyre në Facebook qëndron mbishkrimi të dielën të gjithë në stadiumin për Shkëndinë. Përmes rrjeteve sociale janë prononcuar edhe nga Vardari, thonë se lufta vazhdon të dielën. Nuk shkojmë për surprizë e as që mendojmë për kundërshtarin. Imperativi ynë është fitoria dhe vetëm fitoria, kundër çdo kujt dhe kudo, për shkak se ne jemi Vardari, thonë shkupjanët. Ju falënderit që na ndoqët, natën e mirë.